Data 24 nëntore, këti viti do të mbajt mend për skuadrën e Basania dhe AME, një bashkim këy mes dy shoqatave Basania dhe Arra e Madhe, e cila ka regjistruar ndeshjen e parë rezultare në kampionatin kombëtar të futbollit për kategorinë e tretë. Java e parë e këtij kampionati është luajtur me ekipin e Përmetit që vjen nga kategoria e dytë, si dhe Basanias, skuadrës debutuese me një emër të lashtë që përfaqëson ekipin e Basanias me qendër në Bushat dhe Arrën e Madhe me qendër në qytetin e Shkodrës. 2-1 në favor të Përmetit është mbyllur pjesa e parë, ndërsa për Basanien shkurtoi diferencën Aldo Shkëmbi. Pjesa e dytë është e tëra për ekipin e Basanias që duke shënuar edhe 2 golet e tjerë me Florence Ndojen dhe Olsi Radohima, përmbys rezultatin duke fiksuar fitoren e Basania AM me rezultatin 2-3. Një sukses ky merituar i të gjithë skuadrës trajnerit Simoni dhe presidentit Shimaj. Ndeshja kishte ato detajet e veta të cilët ndikuan edhe emocionet e fillimit dhe ku arritën të dhepsuam 2 gola, por çështja më kryesore është forca e karakterit që tregoi grupi dhe dëshira për të u futur në lojë. Kështu pjesa e parë përfundoi me rezultatin 2-1 ku arritëm të shënojmë mand 11 metësh dhe pastaj loja atush ishte gjitha në favorin ton, derisa arritëm të kryejmë dhe përmysje. Ishim edhe shumë të freskët se ekipi kundërshtar dhe kështu arritëm të rrezikonim më shumë duke krijuar disa raste derisa arritëm të barazonim mand futbolistit Florence Ndoja dhe më pas të arritim të shënojmë golin e tretë allahut fitores mand të futbolistit Alced Abdia. Basania dhe AME bën pjesë në grupin A me 6 skuadra duke patur si konkurent Përmetin, Skraparin, Qerma dhe Adriatiku. Kalendari javës së dytë vendos Basanian AM të luajë përballë skuadrës së Adriatikut.